Këti Robert Koch në Gjermani ka publikuar listën në më të rejtë vendeve të rezikuara nga Covid. Prej sot, Kosova më nuk është në këtë listë. Udhëtarët që njësën nga Kosova për Gjermani nuk kanë më nevoj për teste dhe karantinim. Teste duhet të kenë vetëm udhëtarët me aeroplan të cilët nuk janë vaksinur apo shiruar nga Covid-19 në gjash muajt e fundit. Shqipëria, Macedonia, Veriut, Mali, Zi dhe Serbia dhe Matej mbetë në listën e vendeve të rezikura për shkak të shifrave më të larta të infektimeve me virusin korona. Ullëtarët nga këto vende duhet të kenë një test me vete e ata që nuk janë vaksinuar apo shëruar duhet të futën karantin dhjetë në Gjermani.